Figura e poetit dhe përkthyesit të mirënjohur Gjek Marina i ka ardhur përmes një monografie nga studiuese e re në mosh për apasionuar Senada dhe Mushaj. E titulluar Shtigjeve letrare të Gjek Marinaj, autoria ka risjell vepra të këtij autori i cili ka bërë emër të mirë edhe në Amerikën e Largët, duke qenë një zë i fortë për shqiptarët dhe aty ku ka jetuar dhe punuar. Autoria quajti një privilegj risjelljen e kësaj figure e cila kishte intriguar botën e saj letrare që në takimin e parë me veprat e Gjek Marinës. Unë mendova që ta sjell Gjek Marinaj tek lexuesi shqiptar, tek studiuesi shqiptar, tek të rinj shqiptar, sepse ka shumë vlera si personazh, si personalitet. Gjeka është shkrimtar shumë i mirë, është gazetar, është kritik letrar, është përkthyes, është botues, është pedagog në Dallas, në Texas, në Amerikë dhe ka bërë shumë për shqiptarët. Para mendoni që në Dallas Ismail Kadere është pjesë e teksteve të studentave në Amerikë prej Gjek Marinaj. Më ka bërë përshtypje mbi gjitha pasioni i madh, duke qenë se Gjeka vinte nga një familje shumë e varfër dhe kushtet ishin minimale dhe Gjeka kërkonte gjithmonë që çdo mundësi që kishte ta investonte për letërsinë dhe për librat. Më kujtohet një fragment i vogël nga Jati ndjes pas, sepse ai nuk është më mes nesh. Më tha, jepja pak para nga kooperativa në atë kohë që ai të ushqehej në ushtri dhe kur erdhi nga ushtria më erdhi me 150 libra. Dhe u mërzita shumë, sepse prise që imbir, i malli, Gjeka, të më ndimonte që të investonte në mirëqenien e familjes. Dhe kur pash 150 libra, i bërtita, u mërzita, e kritikova, nuk e kuptova. Por a i kishte lindur për të qenë poet dhe kështu ndolli. Në këtë promovim ishte e pranishëm dhe kryetari i Bashkisë Sumalsisë së Madhe, Tonin Marinaj, gjithashtu familjar, miq dhe dashamirës së artit. Shkrimtari Gjek Marinaj mbahet mend për poezin satirike antikomuniste kuajt, e cila pati një jehon në kohën kur u publikua, duke marrë formën një trakti antirevolucionar.